u a për cilë tani të tjera zhvillime të ditës, Inspektorati Politori Kosovës, Departamenti e Timeve, pas disa veprimeve etimore, e timore në konsultim me prokurorin kompetente, hetusit e IPKs kanë arrestuar zyrtarin policor Haris Kelmendi, me dyshimin se ka kryer veprën penale pengimit provuarit dhe i është saktuar masa e ndalimit për 28 torë. Në kuadrë të këti e timi, Inspektorati Politori Kosovës ka rekomanduar suspendimin edhe të dy punojnësve policor, një reshteri policor që në kohën e incidentit vitit 2018 ishte mbikqyrësit dyshuarit dhe një zyrtar tjetër policor që dyshohet se ishte pjesmarës në keqë trajtimë.